Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë, salavatet, selamet Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, jemi me zhvillimet e fundit në periudhën mekase, para se me lon pejgamberi alayhi salatu wassalam Mekën dhe më u shpërngul Medinë, janë ndodhit e fundit. Mirë po janë më interesante për faktin se këto janë ato vula e ndodhive të cilat e detyrojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam me dal prej Mekës. Konkretisht na kanë mbet para shpërnguljes, na kanë mbet edhe dy ndodhi interesante, të cilat vinë si ngushëllim për pejgamberin alayhi salatu wassalam pas gjithë atyre vujtjeve edhe torturave që i ka pas. Ndodhia e parë është Israja dhe Miraxhi dhe ndodhia e dytë është kontakti i pejgamberit alayhi salatu wassalam me ansarët e Medinës, pastaj me të cilët e bën marrëveshjen që me shku në Medinë, edhe prej atje me fillu me përhap fenë islame. Mirë po, këto dy ngjarje të mëdha, këto dy ngushëllime, më mirë me thonë, prej Allahut për pejgamberin alayhi salatu wassalam, normal që u paraprin me shumë ndodhi të tjera të rënda për pejgamberin alayhi salatu wassalam që i kemi përmend gjatë derseve të kaluara. Dhe po i përmendi shkurtimisht edhe një herë. Dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam i vdiqën dy mbështetësit kryesor, Ebu Talibja dhe gruaja vet Khadija. Pastaj u bojkotua, domone e futën bojkot që e kemi marrë bojkotin dersën e kaluam, shokët e tij jashtë venit, si ka mon Mekë, një pjesë të madhe të shokët vet, tjerë që i kanë Mekë, po torturohen, po persekutohen, po vritën disa prej tyre. Pejgamberi alayhi salatu wassalam u nënçmu dhe u përboz prej banorëve të Taifit, banorët e Mekës më nuk po e lën me hyn Mekë. Më thonë, krejt këto probleme edhe peripetit më dhoja, edhe sfida shumë të rana, dhe pas gjithë këtyre Allahu po ja çon ngushëllimin. Edhe po i don me i tregu Allahu i lartësuar se krejt bota, krejt njerëzit e tokës më të lanë, Allahu nuk të lën për arsye se Allahu të ka dërguar. Çish ka mundsi Allahu me dërguar një njeri pejgamber dhe me lën vet, ose mos me lën pa mbrojtje, pa mbështetje. Kjo është e pejgamber të Allahut, ndërsa te muslimani, që duhet me marr këtu një mësim shumë të madh prej kësajna, është se nuk ka mundsi. S'ka mundsi që Allahu m'ia dhon dikujt udhëzimin edhe me lën vet. Çfarë që e ka udhëzuar Allahu, e ka bën musliman, hiek, lodhet, persekutohet, fyhet, shohet, njolloset, pengohet, rrihet ndoshta nganjëherë prej dikujt. Mirë po, Allahu nuk heq dorë prej tij se e ka çuar udhëzimin, e cila është lidhja e vetme e robit me Allahun. Me Allahun as kemi lidhje farefisnore. Kërkush nuk e ka doj, ose mek, ose në i farë lidhje tjere farefisnore Allahun. S'ka Allahu lidhje farefisnore me njerëz. E lidhja jonë me Allahun është që ke fej. E kur t'ja qënë Allahu dikuj që të udhëzim, se le vet. Nuk e lën vet. Qysh si kalon pejgamber të Allahut, nuk e lën edhe muslimonin vet. Vetëm se na duhet me shiku her pas here, me rishiku lidhjen. Mas ka fillu mos bëj. A është hollu shumë, ka nevojë më trash, mas po kputet kjo lidhje, ama për ndryshe bendo pa asnjë fije dyshimi se Allahu nuk ja çon udhëzimin dikujt edhe me lën ndort njerëz pastaj. Edhe me largu pej mëshirës vet, ose me hiq dorë prej tij, s'ka mundsi. Është ligji i Allahut. Është ligji i Allahut që kujt ja çon udhëzimin, Allahu ka më kon me to. Për ata pojenta është apo udhëzohet njeri, muslimani, apo i kthehet udhëzimit, edhe apo punon ato që i ka thonë Allahu, për ndryshe Allahu s'hiq dorë pastaj prej tina. Të nderuar vëllezër, ndodhia e Isra's dhe Miraxhit është komplet mrekulli. Madje edhe gjitha elementet e saj janë mrekulli. Po edhe vetë koha në të cilën ka ndodhur është mrekulli. Kjo për me i tregu njerit se kretë që to që keme i dëgju rreth Isra's dhe Miraxhit, nuk duhet ma muslimani me thonë s'po ma mërmenja. Sepse këtu nalet mendja. Te mrekullit e Allahut nalet mendja. Nalet. Qysh ardh Ademi alayhi salam, qysh është nini Allahu shpirtin, mrekulli. Qysh lindi Isa alayhi salam pa bab, mrekulli.
Ma mërmenja s'ta mërmenja të mërkullia Allahut s'ka kështu. Qysh zjarri nuk e djegë Ibrahimin a.s. që zjarri i djegë, qka ti qeq? Gjonat që i djegë, mrekulli. Qysh deti u qa edhe nuk u përzike uji edhe u bo rrugë dhe Musaj a.s. ka lejnë ta, mrekulli. Se ka mendja, ama është mrekulli. E Allahu i lartësu mrekullit, i ban jashta ligjeve të cilat i ka mendja. Që ato ligje që i ka bë Allahu në gjithësi, ligjet e fizikës, e ligjet e natyrës, këto është ka ta mërë mendja. Mon, që i kemi kuptu me mendje. Se zjarri djek, uj është i ftaftë edhe të fundos të lëshan, nëse të shtin peshkuj balena në bark, tret miniher, ajo thartira e lukthit balenës, kret këtu janë që ka na i mërë mendja. Sepse janë ligje. E kur i thënë ligjet Allah i lartësun, pastaj deli për te jasoj që ka ja mërë mendja njerit. E kështu që të Isra edhe të Miraji, s'ka këtu po më mërë mendja. Sepse e shohim që masi vjen pejgamberi alayhi salatu wassalam prej Isras dhe Mirajit, në Mekë disa musliman fillojnë të pak dishin, po fillojnë me dyshu pse s'po na i merr mendja. Mirë. Tham që është mrekulli, çdo detaj i Isras dhe Mirajit është mrekulli të cilën Allahu ja ka sjell pejgamberit alayhi salatu wassalam në momentin më kritik, në momentin kur gjithë ja kanë mshel dyrt, në momentin kur gjithë po dojnë me vra, në momentin kur edhe shokët e vet, edhe njerëzit e afërt, edhe dashamirët e tij s'po mundin me mbrojt. E Allahu ja ka sjell mrekulli. Për me tregu që unë të dashurin tim, pejgamberin tim, po dhe besimtarët mas ti, nëse janë me mua, unë i nxjerri edhe në momentin kur mendoj njerëzit se s'ka rrugdalje. S'ka rrugdalje, Allahu i ban rrugdalje. Mirë, do mon Taifi, thamë më herët, jam mbyllu dyrt pejgamberit alayhi salatu wassalam, bile edhe e përbuzi, me kasit mos po ilon me hy, po dhe me hy në Mekë, po dojnë me vra, shok si ka të pani, po i sheh vazhdimisht, çdo ditë në për Mekë, të përgjakon shokët e vetë, torturum, ati a i pa bok, këtë tjetërin ndil, atë tjetërin të e rej, atë tjetërin të e vra, edhe Allahu dënë, edhe me i ban rrugdalje. Thot, pejgamberi, fillimisht Israja dhe Miraji kur kanë ndodh, është interesant që djetarët nuk kanë mendim të njëjtë sa i përket datës. Ka data të ndryshme, kur kanë ndodh Israja dhe Miraji. Po e sigur të është se kanë ndodh, Amo data, ka mos pajtimet e djetartë. Ka lloj historish, mirë po ndoshta më e sakta është që ka ndodhur ka fundi i vitit 12 ose fillimi i vitit 13 hijri. Mirë po e vërteta është se Israja dhe Miraji ka ndodhur masi ka vdek gruaja pejgamberit alayhi salatu wasallam Hatixha, sepse ka vdek Hatixha dhe nuk është kanë obligum namazi që kemi na tash me 5 vakte. E namazi është bë obligim me 5 kush që kemi natën e Isras dhe të Mirajit. Që do të thotë se mas vdekjes Hatixhës. Hatixha ka vdekur në vitin e 10 shpallës pejgamberit alayhi salatu wassalam. Do të thotë 10 nuk është, 11, 12 ose fillimi 13. Pastaj vendi prej ku ka fillu udhëtimi pejgamberit alayhi salatu wassalam. Allahu thot subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. I lartësuar, i madhruar është ai i cili robën e vet e udhtoi për një pjesë të natës prej xhamis haram, prej Qabës te xhamia Aqsa. Mirë po Allah këtë ajet e nis me fjalën subhane. Edhe pse është mrekulli, prapë ka nis subhane, i lartësuar është Allahu. Domthon halo pa e lexuar ngjarjen, halo paron kontakt me ngjarjen e Isras dhe Mirajit, Allahu po thot Allahu është i lartë, mund të më bësh çka dush. Subhanalladhi. Allahu është i lartësuar. Mirë, ka ardhur disa transmetime se pejgamberi alayhi salatu wasallam u shkon në shtëpi vet kur ka ardhur dhe e ka marrë Xhibrili. Ndërsa Allahu po thot prej Qabës e ka marrë Allahu dhe e ka çuar në Mesxhid el-Aqsa. Gjithashtu një transmetim tjetër përmend pejgamberi alayhi salatu wasallam se u shkon me Xhibrilin te Hijri Ismailit, domthonjë ai gjysmë harku te Qabë që është e Ismailit që quhet. Domthonjë xhepi e Ismailit alayhi salam quhet kështu. Thotë që është domthonjë transmetimi shkon çatu. Mirë, tash au kon shtëpi au kon këtu. Dyat janë sakta. Se një herë ka marrë pejgamberin alayhi salatu wasalam Xhibrili prej shtëpisë e ka qenë te Qabja. Tani prej Qabës i ka hyrë burakut, që do ta shohim tash se çka është buraku, e cila është një kafshë që s'ekziston. S'ekziston. Buraki s'ekziston. Sepse e përmendin shokët e pejgamberit alayhi salatu wasallam që ka treguar, thotë është një kafshë mes mushkës edhe gomorit.
Të mon kalin po e dim, gomarin po, mushka po, amo diçka mes mushkës edhe gomarit s'ka. E Allah e ka qenë i kafsh për mi të regu që unë i kom thy ligjet tana ligjet. Ta kom pru një kafsh që se egzistan të tuk. Mirë po, ajo nuk të bën kur fardami dhe kom të kry shërbim. Qëfar shërbimi? Për një pjesët natës me i kalu 2000 km. Sot me aeroplan është pak problem me i kalu 2000 km për një pjesët natës. Leo dhe shkëpotësh. Po dridhët aeroplani, mos po hini jera që aty, mos po hini fri, mos po thejet diçka, ndërsa pejgamberin alayhi salatu wasalam Allahu po e udhëton në borak. Hypon që të borakun. Thamë herët që u thyn ligjet. Allahu i thej, në këtë natë i thej ligjet e fizikës që i ka vendosur ai vet. Edhe bën çka do me ligjet, me ligjet e veta që i ka qita i bën çka do. Kur e pruni Gjibrili e solli pejgamberin alayhi salatu wasalam prej shtëpisë vet te Hijri Ismailit, te xhepi Ismailit aty, çka ndodhi me to? Ja qajti gjoksin edhe njerë. Ajo kujtohet kur kemi thonë që kur u konë fëmij, Gjibrili ja ka qajt gjoksin pejgamberit alayhi salatu wasalam, këtu ndodh çamja e dytë. Edhe shumica dietarëve e pranojnë se 2 herë ju ka qajt gjoksi, është bë operacion pejgamberi alayhi salatu wasalam. Operacion. Çish be u bë operacion? Mos ba mor mendja. O tham leje menën më herët. Kur ishte Isra e Miraxhi leje menën. Për arsye se Allahu po na sprovon me dosane të cilat nuk i kap mendja, po Allahu ka tregu. Pejgamberi ka tregu dhe nëse Allahu nuk e tregon drejt, nuk tregon drejt, edhe pejgamberi nuk tregon drejt, kush ka më kallzu drejt? Kuna me besu mësanina? Nëse Allahu nuk i besu. Wa man asdaqu min Allahi qila. E kush flet ma sakt, ma drejt, ma me besnikëri se sa Allahu i lartësuar. Edhe thot pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka marrë Gjibrili zemrën, e ka vendosur me një enë të arit, e cila u shkon e mushur me ujë zemzem, e ka shpërla ato dhe ma ka kthy prapë. Tash ai ka po vetë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Apo i ka tregu Gjibrili ç'të e bën, sa shumë rëndësi, po kryesore për na tregon pejgamberi alayhi salatu wasallam. Edhe jemi nisët. Për ku janë nis? Janë nis për Mesjid al-Aqsa. Mirë, pse s'po nisët drejt në qiell? Ka shumë urtësi, mirë, por një herë po do më marr Allahu i lartësuar pejgamberin alayhi salatu wasallam prej xhamisë Qabës me çun Mesjid al-Aqsa. Por do me i tregu se së shpejti Mesjid al-Aqsa ja ka më bë vendi musliman me kufarën musliman, ka më kthy xhamia pet. E që nuk ishte xhami Mesjid al-Aqsa. As dini njerëz që ishin rrethit Mesjid al-Aqsas në Kuds, në Jerusalem, as se kishin haberin se shka është namazi. E Allah po do të më thonë që në Qabja, pishtu ku po nisësh udhtimin e jashtëzakonshëm. Që tu ka më bë Qabja, kam ju kthy muslimanëve, kam më bë kible. Mesjid al-Aqsa kam ju kthy muslimanëve, edhe kanë më falën ta dhe sa da det falen edhe pse me gjitha ato problemet që i kanë prej pushtetit që fotëve atje, mirë po vazhdon mu falë gjumaja dhe mu falë vaktet, namazet në xhamin Aqsa. Pastaj, që ka ndodhi? Gjatë rrugës nuk përshkruan pejgamberi alayhi salatu wasallam që ka ndodhi. Domthon me Mekë, Kuds, mas paku janë 2000 kilometra. Po e thamë në kështu parafërsisht. Mirë, për nër 2000 është. 2000 kilometra po i ban pejgamberi alayhi salatu wasalam në pjesët natës. As nuk po i zinjet frima, as nuk po ngrihet, as nuk po mërdhinjet. Shkon Mesjid al-Aqsa në shemir sikurse me pas dal pe shtëpisë vet. Kur shkon Mesjid al-Aqsa, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, jo më fal imam i gjithë pejgamberëve. Aha. Allah i lartësum këtë udhtim, tha me boni ngushëllim për pejgamberin alayhi salatu wasallam, po do të më thon ti je vet, po do këtë që je vet, të kanë lënë krejt. Mirë po qëre, njerëz më të mirë ti ku mbo xhamat. Edhe ti më fol imam i tyne. Kush? Pejgamberët e Allahut. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam, mirë, ç'kan fol pejgamberët? A kanë vdek pejgamberët? Kanë vdek pejgamberët. Janë të vdekun, edhe pse të Allahu janë gjallë mirë, po në ligjet e botës, kësaj bote ata kanë vdek, i kanë varros, sikur që kanë varros pejgamberin ton, shokët e vet, sallallahu alaihi wasallam. Mirë, e çu çuna ta më fol. Thonë dietarët e Ahlus Sunnetit, Allahu shpirtat e tyre i ka personifikuar në trupa që i kanë prush, i kanë pas ngushëllim për pejgamberin alayhi salatu wasallam se shpirti nuk vdes. Shpirtat e to nuk vdesin pejgamberëve dhe mahej. Për ndryshe, të thonë shpirtat e tij e tyre pejgamberëve janë i ka personifikuar Allahu në trupa, Allahu ka mundësi me bë këto, ka mundësi. Edhe janë fal mas pejgamberit alayhi salatu wasallam 2 rekate namaz. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam i përshkruan do pejgamber interesant. Thotë e poshtë Musain.
të falë. Musa alayhi salam po falet mas pejgamberit alayhi salam. Kjo tregon që këtë pejgambert kanë bërë namaz. Sepse nuk ka pas nevojë në pejgamber me thonë çish do të më fal. A çish falë jo. Krejt pejgambert kanë bërë namaz sepse kam mjaftuar veç me dal imam pejgamberi alayhi salam, krejt tjerë janë në renit në safa. Që namazi është kon shariati të gjithë pejgamberëve. S'ka pas pejgamber që nuk është fal. Ka mundsi ka ndryshuar numri i rekateve, ka ndryshuar numri i kohëve namazit. Mirë po namaz e kanë bërë gjithë pejgamberët e Allahut. Thotë e pash Musain alayhi salam si i doptën tropët, jo trop shnush. Edhe flakte e shpeshta, gati si kaçurrejla çaq shpeshta që i kish pas. Musain alayhi salam. Pastaj thotë e pash Isain alayhi salam tu falë dhe ai. Kuna i përgjante? Thotë i përgjante Urwa ibn Mas'ud e Thaqafi, njëri prej shokëve të vet pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po i përshkruan tash. Mon Isai çështu. Musai e përshkruajti, domosdoshmë nuk e gjet dikan që i përgjan Musait, veç e përshkruajti se pak i nhallshëm, domosdoshmë jo i trash, edhe flakt e shpeshta, shumë të shpeshta, gati dredha çaq shpeshta që i ka posa dikur i dredhën flakt dikujt që i ka shumë të shpeshta. Pastaj thotë e posh Ibrahimin alayhi salam duke u fal. I ngjante shumë shokut juaj. Kush është shoku i sahabëve? Pejgamberi alayhi salam. Domthon unë i ngjoja shumë Ibrahimit alayhis salam. Mirë pa jo të përshkruaj Ibrahimin alayhis salam. Si kush ishte Ibrahimi alayhis salam si unë, po të pejgamberi alayhis salam. Mirë po, për mësë me thonë Ibrahimi alayhis salam ishte si unë kështu. Po e largën pak më abetin, pak më larg po e qenë. Ibrahimi alayhis salam i ngjante shokut juaj. Dhe kështu pastaj, pasi që e mbaroi namazin, Xhibrili i thotë hajde tash e kemi një rrugë tjetër. Rruga për qiell. Që është Miraji. Israja është subhanalladhi asra bi 'abdihi ila rsuar, është Allahu i cili e udhtoi robën e tij prej xhamisë Qabës Haramit deri në xhamin Aqsa, rrethinën e të cilës e kemi bën bekume, e kemi beku. Oni bekum është ai vend në Jerusalem. Ku është? Pse e kemi bën këto thotë? Domos kur do të thonë Allahu pse, pastaj e përmend vullnetin. Li nuri yahu min ayatina. Me tregu disa argumente tona. Cilat argumente? Çdo që i shohin 90 njerëz deri jo. Argumente që nuk i shohin njerëz. Sepse njerëz që i shohin, s'ka pas nevojë me apo pejgamberit alayhi salatu wasalam këtë udhtim special, sepse i kish po. Mirë po diçka që nuk i sheh kërkush. Edhe tash e shohim se çka ka pun këtë udhtim. I po pejgambert edhe në i përshkujtje disa. Tash po në gjitët qiellive për pjetë. Thot, po para se mu në gjitë, kur dhash selam, më tha dikush. Tash Xhibrili si duke ti ka thonë, thot o Muhammed, me neve është me loqja e xhehenamit. Rruja e xhehenamit, po do më të dhonë selam. Tu dosh me dhonë selam, do ta jem ma paraprini selamin. Me dha selam. Me je pse me loqja e xhehenamit, çka e mërmenja? Nështë kanë mujtë me orë dhe me loqe tjera. Pse me loqe e xhehenem, da unë rruja e xhehenemit. E cila ka emnin? Malik. Wa qalu wa nadau ya Malik li yaqdi alejna rabbuk. Pa besimtarët kanë me thonë, o Malik, me loqja. Thuj Zotit tanë let në banë hime, let kryet puna jonë. Qala khsofja, shuni. Kam i thonë Maliku, rinë që ty më sfalin se e keni lypë. S'ka, qështu keni, për të një jetën, pa vdekje qështu keni, mu denu. Edhe thot, pastaj fillun qiellin. Të raketëm thot qiellin e parë, Xhibrili po të raket, subhanallah, i shomin e këtë dyrë. Qiejt kanë dyrë. Edhe punët e tona të mira ngritën. Punët e këqija s'hapën dyrë të qiellit. A punët e mira hapën dyrë të qiellit. Domthon janë do dyrë që i ka qielli që na nuk i shohim. Masanena ndoshta një prej arsyeve sepse Allahu nuk e ngriti prej Qabës nal pejgamberin alayhis salam qiellin e 7 po e çel Mesjidil Aqsa, se ndoshta mbi Mesjidil Aqsa janë dyrt. Mbi Mesjidil Aqsa janë dyrt e qiellit, 1, 2, 3 kot. Mirë, të troketëm dyrën në qiell e parë, edhe po thot kush jeni? Jo, me laçat rojet e qiellit. Thot unë jam Xhibrili dhe me mua është Muhamedi, i dërguar i Allahut. Thot atë u ka dërguar? S'ka orë pejgambera, po. Edhe ja hapin derën, i thojnë mirë se vjen pejgamberin dërum. Mirë se vjen, marhaba. Fjala që e përdorëm na, marhaban bi nebijin salih. Mirë se vjen pejgamberi mirë. Pastaj thot, më thanë, kjo është Ademi, në qiellin e parë. Kjo është Ademi, baba jo, çka jepi selam.
edhe shkova i dhash selam. Me të vërtet, një pritje madhështore që e bën pejgamberin alayhi salatu me i harru krejt, ata Ebu Gjehla, ata Ebu Lehib, as si avlen me i sillna për krye, me kanë po takohet, me kanë po rrin. Çfarë pritje, çfarë udhëtimi, çfarë neja, çfarë muhabete, çfarë llafe, po ja thënë njerëzit më të mirë. Edhe Ademi alayhi salam shkon i jep selam Ademit alayhi salam, thot marhaban bi ibnin salihin wa nabiyyin salihin. Mirë se vjen biri mirë. Birë thot për arsye se e ka djallë, se gjithë jemi djemte bita Ademit a.s. Mirë se vjen biri mirë, djalli mirë, edhe mirë se vjen pejgamberi mirë. Pastaj thot morëm rrugën për në qiellin e dytë. Në qiellin e dytë gjithashtu të raketëm njëtat fjalë për na i thënë rojat e qiellit kush është, edhe na pja thënë njëtat fjalë. Mirë, kur na dha leja hynëm në qiellin e dytë, thot po më thënë që atë është vllau jot Jahja edhe Isa alayhis salam, dy pejgamberët e fundit para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot dy djemtë të tezës, dy të zak. Kështu i thot pejgamberi alayhis salam. Dy të zakt janë të prit tyje, shkoj jep selam. Shkon ju jep selam pejgamberi alayhis salatu wasalam, edhe ata ja kthejnë selamin dhe thonë mirë se vjen vllau i mirë, pejgamberi i mirë. Pastaj thot kërkum leje për qiellin e tretë. Qiellin e tretë thot njëjtat procedura. Roja s'pajlon me hi, sepse dyrt po do të me i trokit, njëjtën procedurë si cillin qiell. Po për me shkërtu muhabetin, i thënë qiellin e tretë, kjo është Jusufi, shkoj jepi selam. Shkon pejgamberi alayhis salam, Jusufi i thot, mirë se vjen vllau i mirë, mirë se vjen pejgamberi mirë. Të më thonë, na jemi vëllezër. Krejt pejgamberët për dojnë me i thonë, na jemi vëllezër, edhe na qështu e kemi pos jetën sikur se ti. Nuk je i pari. Mirë, po përfundimi është i pejgamberve, për përfundimi mirë është për pejgamberët. Pastaj qiellin e katërt, njëjtat procedura, i hapën dyrt, edhe kanë e gjanë qiellin e katërt e gjanë Idrisin alayhis salam. Thonë me pejgamberët e Allahut që kanë vdek, po Allahu po ja personifikon shpirtat e pejgamberëve, se këta janë shpirtat e pejgamberëve që rrinë këto katët e qieve. Mirë, po Allahu për nder pejgamberit alayhis salam po ja personifikon trupat tyne. Idrisin alayhis salam po e sheh qysh është kon i gjallë kur ka jetuar në tokë. Edhe Idrisi alayhis salam thot mirë se vjen vllau i mirë, pejgamberi i mirë. Pastaj në qiellin e pestë e takon Harunin, qiellin e gjashtë Musain, qiellin e shtatë Ibrahimin alayhis salam. Ibrahimi alayhis salam i thot mirë se vjen biri i mirë, mirë se vjen pejgamberi i mirë. Biri i mirë për arsye se pejgamberi alayhis salam është prej lozës së Ibrahimit alayhis salam. Mirë, është interesant. Kur pejgamberi alayhis salam elshon qiellin e gjashtë, që është Musa alayhis salam, për me shku te i shtati, ja nis me kajt Musa. Edhe e pyesim pse po kon Xhibrili si thot. Thot, ky djalë i ri, ky djalosh thot mas me e ka or pejgamber, edhe sa njeri ka me hin xhenet, jo me të tinat, me s'kan me hin çka shumë. Subhanallah. Oni vdekun, Musa alayhis salam, hala e ka dertin edhe pejgambert e kanë dertin e umeteve të veta. Tash Musa alayhis salam s'po i vjen i natë që kena me hina shumë. Pa ti për i metë marak qysh s'janë bo musliman ma shumë umeti e tina, bene Israelet që me hi ma shumë. Edhe mu mburë, se si li pejgamber për Allahut mburët me umetin e vetat. As ka thonë pejgamberi alayhis salatu sa martohuni edhe shtohuni, sepse unë do të mburëm për Allahut me numrin e madh t'juj. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu kështu. Mirë. Ndërsa sot dashamirët tonë thojnë mos martojve. Edhe mos i shtogole vetit. Edhe i ban 30 vjet. I ban disa vjet se ka nërmen mu martu, ose i martuhet mirë, po ka puna e fëmijëve duket që për i me kanë me hangër riskën, edhe kanë me apru fukarallëkën. Jo, do të me pos kujdes të fëmija, wallahi një, 2 shumë janë. Këta kështu përna dhënë dashamirët e të, ndërsa dashamiri jo në i vërtet pejgamberi alayhis salam, po të shtonë bëse fëmija e në bereqet. Fëmija e në bereqet. E shtohun jo, se sa ma shumë që bëj, unë e ma shumë krenona tek Allahu i lartësu. E kështu që Musa alayhis salam për i metë Marakun e ka qysh që janë bëjë ma shumë musliman publivet. Që kur derë para Allahut me pos një gromëll të madhë. Po dhe pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam e ka të njëjtin Marak në ditën e gjykimit. Sepse në ditën e gjykimit thot, kur të fillon Allahu me shtin njerëzit në xhenet, edhe e shon një turm të madhe, me në që është umeti jem, kur e shata janë umeti Musa alayhis salam.
Ton çka tash pejgamberi alayhi salatu wasallam sikur e ka një farë frike, se deri në këtë moment nuk e din sa ka ummet dhe sa kanë minxhen. Që këta kaq shumë ku janë ummeti mas janë pa. Pastaj thotë shfaqet turma e madhe ze krejt e muslimanëve, ummeti Muhamedit alayhi salatu wassalam. Mirë. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam kur i ka lënë 7 qejt, në orën e Xhibrilit thotë ma ne smuj me shkollë. Vazhdon pejgamberi alayhi salatu wasallam vet. Edhe mrin deri te Sidratul Muntaha në pemë që është në Arsh. E tash e përshkruan pejgamberi alayhi salatu wasallam pemën, thot i kish frytat. As ka thon dorë as mull për arsye se son shtaj pemë dynjos. Thot i kish frytat sikur ato ente bortë që kanë postë mëdhoja, në farvendi i kanë thon Hexher. E ata e kanë ditë, domethënë Medinja e kanë ditë se çfarë ent të mëdhoja marrojnë ata. Domethënë të mëdhoja, sa smunët në tani njëri me quthat çashtu i kish frytat. Domethënë sikurse mulla të dardha, ndërsa fletat të kish si vesh telefonit. Çashtu mëdhoja, fletat sa vesh telefonit. Kjo pema Sidratul Muntaha. Mirë, prej aty pastaj pejgamberi alayhi sallam janë dy çështje më rëndësi. A ka fol me Allahun direkt edhe e ka po Allahun. Në 10 ajetet e para të surës Nejm, 11 në fakt, që thuhet, disa dietarë thënë se Allahu ja ka komunikuar drejt për drejt pejgamberit alayhi sallam. 11 ajetet e para surës Nejm i ka marrë këto drejt për drejt prej Allahut, duke dëgjuar zonin e tij. Mirë, a kemi thonë në surën Nejm e ka lexuar pejgamberi alayhi sallam më herët atje kur kanë bërë sejdë krejt edhe Ebu Jehli e ka marrë dheun e ka qit këto, që s'ka mundë të bëj sejdë, po e ka qit dheun boll. Tash çka u bona dul prap sura Nejm. Tash më herët jo këtë dietar, po e thënë pjesë dietare. Kjo e para, e dyta nuk do të thonë që kur e ka lexuar pejgamberi alayhi sallam ka qenë zbritur komplet sura Nejm. Se sura Nejm është e gjatë. Ose ka mundësi që Allahu të njëjtat ajete ja ka lexuar dy herë, një herë përmes Xhibrilit, një herë ja ka lexuar vet Allahu i lartësuar. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. E përshkruan pejgamberin alayhi sallam sa ai flet me shpallje, nuk flet pe mendjes vet, flet çka mëson Allahu. Mirë, po ne ajet është këtu thot wala qad e përmend thot wala qad ra'ahu ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. Pas hynin me ajeteve, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot Allahu, pejgamberi e ka pas pa edhe një herë. Çuçi ka pa te Sidratul Muntaha. E këtu disa dietar kanë thonë e ka pa Allahun, jo, se ka pa Allahun. Jo pejgamberi jon, po as Musa, as Ademi, as ka njeri në tokë, në këtë dunjë që e sheh Allahun. S'kemë me pa Allahun. Edhe nëse lyp dikush me pa Allahun, thoni shlir kur s'kemë pa. Ama nëse nuk e sheh Allahun në natën, ditën, diellin, tokën, gjitha çto krijesa që i ka bërë Allahu, kur s'kemë pas, kur s'kemë gjetë. Mirë, po këto është për qëllim e ka po Xhibrilin pejgamberi alayhi salatu wasallam. E ka po Xhibrilin, të cilin e ka po 2 herë. Një herë ka po më herët kur u ka nol shpallja, herën e dytë kur i ka ardhur në Mekë, e ka po në formën e vet, që e ka kriju Allahu, edhe këtu herën, dhe herën e parë, herën e dytë e ka po këtu. Edhe çfarë forme ka pas Xhibrili kur e ka po? Thot 600 porkra. Qysh be 600 pork? Qysh be pula me 2? Masani pula 2 kres po fluturon. Ajo sura me 2 kre po fluturon. Allahu i ka po këtë ligje. Qysh e ka po 2 porkre, 4 porkre dikujt, Xhibrili e ka po 700 porkre. 600 pork fani. Edhe thot secili krah e mshilte qiellin, mos poshë marrin. Pse ka po këto Allahu i lartësuar? Ja ka shfaq Xhibrilin për mi tregu pejgamberit alayhi sallam, o Muhammed, veç një kraj Xhibrilit, kreti hiq qafa ata njerëz që do të bëjnë zullum ty, se ki dert. Mund për më hakmir ndaj tyne, për mi shkatru kallaj është. Veç një kraj Xhibrilit edhe ti fshin këtë pitokës. Mi po najna ti lut halau mos po bëhen musliman. Najna ti pritë dhe ti lut mos po bëhen njerëz të mirë. Për ndryshe mos e ke der për forca, s'ka nevojë më ndërhyj hiç Allahu. Vetë Xhibrilit një herë me thonë jonin përdorin jonin krah dhe kryet me banorët e Mekës kryet kjo punë. Edhe më këto argumente po ja shfaq Allahu li nuriyehu min ayatina, sa Allahu që më ja shfaq argumentet tona. Mirë. Pastaj thot i thë e pyesin pejgamberin alayhi salatu wasallam, a e ke pa Allahun? Thot ku me pa Allahun dritë fort. Çe pa Allahun dritë fort. Atë që të dritë me na i lëshon sy dhe na i mshel syt.
Që shihet drita Allahut me këtë sy? Ti kupin syt. Drita, çfarë drite ka Allahu lartësu. Kështu që me syt dënjos nuk ka mundësi apo. Mirë, këto është interesante dhe çka që ndodh. E vërteta është se pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka pa me zemër, sepse djen disa sahabe që thonë e ka pa, në pjesë shumica sahabeve shokëve vetë thonë që se ka pa. E vërteta është që se ka pa me sy pejgamberi alayhi salam, po e ka pa me zemër edhe i ka dëgjuar fjalët e Allahut lartësuar. Cilat fjalë sipas një mendimi dietarëve në 11 ajetet e para të surës Najm dhe edhe herë ose rasti i dytë që është kret dietarët e pranojnë është se në këtë natë është bë obligim namazi. Pe kujt e ka marrë namazin pejgamberi alayhi salam? Prej Allahut. Argument që e ka marrë prej Allahut dhe ka fol me Allahun gjatë kësaj kohe derisa u bë obligim namazi, dëgjon se çfarë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, hadithi që është në Buhari dhe Muslim. S'ka për saktësi, s'ka që ja ka lënë diçka. Thot kur e morra obligueshmërinë e namazit 50 namazë në ditë, gjone mirë. Musliman. Ju që i falni 5, e ju që i falni ma pak. Allahu 50 namazë në ditë në i ka obligu niku. Mirë po, kush në i ka hjek, kush në i ka zvoglu, Musaj alayhi salam, Allah e shpërblift. Allah e shpërblift, se të ne kishë 50 namazë, kush i kishë falë në 50 namazë. Edhe, kthehet pejgamberi alayhi salatu wasalam, që jetë e poshtë, zbret në qiellin e 6 ka Musaj alayhi salam. Thot, çka të tha Allahu? Thot, Allahu më dha 50 namaze. Qysh e dha Allahu? I ka fol. Thot, o pasha Zotin, çka kom jekun me Ben Israilt. Musa alayhi salam. A di thot se jam lodh me ta, edhe s'mi kanë fal namazet e mia, ktheu lutë Allahun me të zvoglu se ty be nuk kanë me i fal. Kthehet pejgamberi alayhi salam, e merr këshillën e Musait dhe shkon e lut Allahun. Nuk tregohet detaje se çka ka lut, edhe shkon. Kur shkon ja hek Allahu 10, 40. Kthehet e Musaj thot sa ti la thot 40. O shko ktheu lutë hala me të zvoglu. O as 40 si falin vallahi. Shkon apet pejgamberi alayhi salatu wasalam, ja hek 10, në 30. Kur vjen 30, shko lutë hala. Vjen 20. Shko lutë hala Allahun, shkon e lut e bjen 10. Kur vjen thot 10, o lutë me të zvoglu hala numrin e namazeve se vallahi s'kan me fal. Edhe vallahi s'po i falin. Shumica e muslimanëve nuk po i falin 5 kohë. Shkon pejgamberi alayhi salatu wasalam, kthehet herën e fundit. Thot sa ti la thot 5. Thot shkollo te Allahun me të zvoglu sa as 5 s'kan me i fal. E Musa, Allah i na bashkof me ta. Këtë nerë e kemi prej ndërhyrjes ti që Allahu ja ka pranu këtë shafat që neve me na i zvoglu numrin e namazeve prej 50 në 5 edhe po lip halo me na i zvoglu po pejgamberi alayhi salatu wasalam kam po më marrë. Pe 50 dhe mi boni 5. Edhe më tha Allahu, nëse i falni 5, e keni shpërblimin si mi fal 50 kur ja kam obligu, unë me shku halo me lyp mi thona po i bani 2 a 3, s'moj më me shku. Mirë tha, besh s'kan me ti fal. Edhe është e vërtetë kjo. A falen krejtë muslimanët? S'falen. Edhe ata që i falen, a i falin 5 kohë, shumë prej tyre si falin 5 kohë. Ata që i falin 5 kohë janë kohë një numër i vogël. Edhe kështu pra ndodh obligueshmëria e namazit në këtë natë të madhe. Pastaj, vllaznit nesërmen, pejgamberi alayhi salatu wasallam zgjohet, se këtu kitë, domthon kreç të ngjarje, kreç të muhabete, kanë ndodhur mbrana notës. Halo pa qel sabah. U shkri pejgamberi alayhi salatu wasallam, shtratin e tij e ka vazhdu gjumin, u çu për sabah edhe e ka fol sabahin, so u obligim sabahit tash, namazi sabahit, edhe mas sabahit ka vazhdu me i thirr prap edhe dhujtarët në fejmir, po para se me përmend se çka ka ndodhur, pejgamberit alayhi salatu wasallam Allah ja ka shfaq edhe disa sekrete tjera, disa dënime të xhehenemlive në xhehenem. Prej këtyne, që nuk është teme ju një zgjenuat shumë, mirë po, ja ka zbulu dënimin e atyne që e hajnë mallin e jetimit. Ja ka zbulu dënimin e atyre që bojnë zina, që shkanë më denu, burra edhe gra. Ja ka zbulu dënimin e atyne që e hajnë kamot. Edhe disa kategori tjera gjënave i ka pa pejgamberi alayhi salatu wasallam se qysh po u denojka, edhe qysh kanë më u denu në botën tjetër, Zoti na ruaj. Mirë po kjo temë veti vjen në herë ndoshta i shpjegojmë në detaje. Të nesërmen pejgamberi alayhi salatu wasallam dul Mekë dhe tha, jam kon në xhamin Aksa prom, jam fal 2 rekate me krejt pejgamber të prej aty në qiellin e 7, Allahu më ka obligu 5 kohë namaz dhe jam marrsat. Edhe fillon mushrikët me kesh. Disa prej tyne me shuplak.
Dhe kur çuditët për çuditës të mëdha, njëri rrish plak, si çka më. Sigur që kanë që e thënë popullit e na pe zorit të madh del gazi kish. Ato s'kan ditë çka më bë, pe habis të mëdha, edhe çeta, edhe të rrish plak. Do të tjerë tu kish. Edhe fillojnë me thonë Mekë, Muhamedi derisa na ka rrejt për tokë, që tash është rrejt për qielli. Po atë jam kon qiell. Çfarë ke punë kështu? Edhe fillojnë me sprovu shokët e pejgamberit alayhis salam. A është e vërtetë kjo as është? Edhe i vesin një nga një. Disa prej tyre filluan me dyshu, që sa ishin bo musliman. Wallah vështirë. Shkuni thanë Abu Bekrit. Shka ta mërmenja, shoku jot po thotë çështë. Çfarë tha Abu Bekri? Abu Bekri për këtij momenti e ka marrë pseudonimin Siddiq, i sinqert. Amo shkolla e fundit e sinqeritetit, që s'mundet me mëri ma larg me shku dikush. Thot, a e ka thonë Muhamedi? Ata thonë po, e vërtet është. Si ka vëj manejna me thonë, e shka thejke, qysh thejke, a mos i shkon paksi, në gjomë paksi, të rullan paksi në klop? Jo, a e ka thonë Muhamedi, po, o krybe e vërtet është, unë pe i besoj çdo ditë që pe i vjen lojmi pe qiellit, s'pe ja besoj këto. Mon çështë duhet me pas bindjen muslimani karshi mësimeve të Allahut dhe mësimeve të pejgamberit alayhis salam. A e ka thonë Allahu që ton, po. E pejgamberi e ka thonë po, krybe çështë duhet më kon kë. Çështë duhet më kon. Edhe Abu Bekri ja u thej tehun i dhujtarëve të cilët mendonin se kanë me i fut në dyshim muslimanët me këtë temë. Mirë, po i thojnë dhujtarët, na s'po të besojmë. Mirë, po për më të besu, hajtë kallzana çysh është xhamia Aksa. Çysh është qyteti i Kudsit i Jerusalemit. Thot pejgamberi alayhis salam kur gjos ku mojt men. Mirë, po thot Allahu më shfaqi sikur në ekran. Sikur e ki ekranin përpara. Edhe po i tham po, në çat çash është çikja, çati është xhamia, se i dhujtarët e kanë ditë Aksan, xhamin Aksa edhe qytetin e Kudsit sepse kanë shkuar botën e këtij. Edhe pse javë tregoj krejt. Ja u përshkruajti çu dinin këta, Aksan edhe qytetin e Jerusalemit, thanë jo, bëj të rrejtë. Pse këto? Për arsye se gjithmonë dhujtarët kanë lyp argumente pejgamberit mos me besu, jo me besu. Mos me besu. Argumente të cilat kënë se sipas tyre s'mundet mu përgjigj këtu pejgamberi edhe them çapshe, pse që zonom të rrejt. E këtu Allahu prap nuk e la, edhe pse nuk e kish mojt men se natë është kon, edhe shkurt, nuk e kish mojt men xhamin Aksa dhe Jerusalemin, po Allahu ja shfaqi edhe ata to e pyet çka që keni na çështu. E pak më anena që kjo, e pak më anena që kjo, po i shen ekran pejgamberi alayhis salam. Sot nuk është problem me shpjegu këto se në ekranet tona po e shumë çka po bëhet në botë. Pa hajtë që të në filan venin, që është të bo, pa hajtë që të filan luftën, pa hajtë që të filan protestën, të më thonë, mërana një minutit e këshyrë krejt botën që ka të bo në ekranin që e kena të shpija, pa? Kur ka mujtë me bo njeri këto, pëse s'mundet me bo Allahu, i lartësum. Mirë. Bëzni, prej kësaj kuptojmë se Allahu i lartësum, para se me shpjegu Isran, e filloj me ajetin Subhane, për me të regu se fuqia Allahut është e madhe. Subhane, Allahu është i lartësuar, Allahu është i patmeta, kur është i patmeta, Allahu nuk i paraqitet Allahut pa fuqia. A ka fuqi? Ka fuqi. E kështu që Subhane alladhi. Pastaj, të gjitha mrekullit që janë të përmendë dhe janë të vërtetuar i beson muslimani, sepse ato kanë ndodhur për me sprovu besimin muslimanit. Sepse me po që thashtë aeroplanin që e shohin ato fluturu, kush thotë ja Allah s'po e besoj. Po që aeroplani për mi kryetur, ja s'po besoj. Kush e thotë këto? Se thotë, mirë po para 100 vjete me i paston dikujt që ose edhe më herët, kur ka dalë aeroplani sakt, po kryesore kur s'ka pas aeroplane, mi thonë që ka mundësi diçka me fluturu për neve, me i gro njeri, me hyp njerëz aty dhe ja, me leje poshtë sa. Ndërsa këtu janë mrekullit Allahut të cilat Allahu na sprovon besimin me to. E na gjitha i besojmë. Pastaj rëndësia e namazit edhe këshilla e Isait alayhis salam shumë janë mësime të mëdha këtu. Që pejgamberi alayhis salam prej këtu e morr një mësim të madh që me u këshillu me jetën e Musait alayhis salam. Dhe kjo është një prej arsyeve sepse Allahu e përserit shpesh tregimin e Musait në Kur'an. Sa i tha Musai shumë kum hjek me ben Israel vallahi. Domthonë edhe ti ke me hjek me muslimanët, edhe ti ke me hjek. Ti sa të bon musliman, pastaj mos i të bon musliman deri sa të edukohen edhe ashtu e deri kështu. Edhe Allahu e përserit shpesh tregimin e Musait në Kur'an. Domthonë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, natën e Isras ka dashur më thonë që është shumë mirë, shumë bojnë hajër
tregimet për jetën e Musait alayhis salam, çka ka bëj, çysh u zgjint edhe çysh i ka ndodhur. Gjithashtu namazi, të cilin Allahu i lartësuar e ka ngrit lart pejgamberin alayhis salam për me ia bë obligim namazin. Me zakate, me agjërime, me gjitha këto tjerat, e ka qu Gjibrilin edhe e ka sjell pejgamberit alayhis salam tok. Ndërsa namazin jo, e ka ngrit qiell atje, për me i tregu muslimanëve se me çet namaz ngritesh. Apo do të mund ngrit, edhe me pas shkollë të larta, edhe me pas pozita të larta te Allahu, po çfarë që kena çu pejgamberin për m'ia dhënë namazin. E për m'ia marr namazin dikujt, për m'ia pranu namazin e çojmë edhe e çojmë çështë nalt. E çojmë çështë nalt. Edhe Allahu ja komunikoi direkt namazin pejgamberit alayhis salatu wasalam. Sot ambasadorët që janë në për shtetet ndryshme, kur kanë diçka jo shumë të rëndësishme shtetet mes veti, ja çojnë letrat ambasadorit edhe i thënë për cilët e ministria jashtë atje, ose ai ministria që është që duhet me i pranu letrat. Mirë. Kur ka diçka shumë të rëndësishme, e merr aeroplanin kryetari, vjen te kryetari. Do të më bëj mohabet të rëndësishme, duhet sy me bëj mohabet. Kjo të njerëzit. E Allah po do më tregu njerëzit që përderisa e keni ju këtë ligj, unë e kam sjell pejgamberin tim kaq nalt, edhe krejt ligjet e fizikës i kam thy për me ja obligu që të namaz, edhe me i tregu që ky namaz të ngrit lart, ky çon te Allah. Ky namaz i ka dyrë qel për me mritë Allah i lartësuar. Për ata muslimanit nuk i mbetet as pak vend për dëneli sa i përket namazit. Sepse ja ngrit shpirtin, ja pastron shpirtin, ngritet lart, e ngrit njerin lart në këtë botë, po e ngrit lart edhe në botën tjetër. Këtu do të përmend diçka të rëndësishme vëllazëri, që është një mësim shumë i madh. Ajo është se çka përgzim që jep pejgamberit alayhis salam, a është rrugdalje, a është me jashtëru gjoksin, a është me i tregu Allahu i lartësuar që kush është me tyje. Të ndonjë njerëz që s'kan vlera dhe i kanë shumë mundësi të kufizuar te Allahu, ata janë kundër teje. Amo që kush është me tyje? Pejgambert, Gjibrili, meloqja e kudrave, meloqja e xhehenemit, këtë janë me tyje. Kështu që të thonë ti me të fortit. Mirë, po kur erdh kjo erdh mas krejt atyre sprova dhe problemeve. Kjo do të më na dhoni mësim të madh vëllazëni, që na nuk duhet me gjyku për jetën tonë ose për një njeri me një fazë caktuar të jetës tina. Po, gjykimi për mëkoni sakt duhet komplet me marrë jetën e tij. Ose kur gjykojmë për diçka, nuk gjykojmë me një pjesë ose me një element që asaj që gjykojmë na, po komplet analizojmë. Për shembull, merr dikush kamot shumë, edhe fin biznes me të madhe, po i fiton milionat filani, ka dalë se jeta është e gjatë. Në jeta nuk i ka një muaj, e një vjet e 2 vjet. Edhe për ata shumë njerëz e gjykojnë me çet pjesë tjetës tine, e gjykojnë komplet jetën. Valla që filani më rejtë fitu. Mirë. Mas 2-3 vjetë, filani ka ra për të uke. Për ashtu se nuk gjykohet për një pjesës. Ose, valla i filani fetar po, e në gjami po, sësë së në t'i qelë, bukë së në të një. Mirë, për kjo një fazë e jetës. Pas taj qaj filani, valla i ka i boni parët, bëse jeta është faza. E kështu që në nuk duhet me pas konceptin, me ndërtu konceptin për dikan ose për jetën në bazë një faze caktuar të jetës. Sepse me pas vlerësu pejgamberin alayhis salam dhe misionin e tij, në bazë të asaj faze të rëndë që e ka pas, sot po hin Mekë, Taifi s'po e pranojnë, shok nuk i ka aty, po ja vrojnë, po bojnë plan edhe me vrojnë. Çka kish mi thonë? Mbaroj e misioni i tij, dështoi pejgamberi alayhis salam. Sa më që s'ka mundësi me dështu pejgamberi. Ai që thotë dështoj ose menon që ka dështu pejgamberi, ai është i dështuar. Mirë, po nëse e gjykojmë veç me çet pjesë tjetës tina, thojmë vallai si ka punë të mirë s'pak. Mirë, po që pak më vonë, një vjet ose pak më vonë, e shohim që pejgamberi alayhis salatu wasalam u shtiru. Pastaj më vonë edhe më në pozitë më të mirë bëhet. Më vonë krejt vdes pejgamberi alayhis salatu wasalam dhe krejt gadishën arabekin në Islam. Krejt gadishën arabekin në Islam. E kështu që nuk duhet më mashtru edhe me vlerësu jetën me një fazë. Sikurse që që ndodhë sot shumë kujt me u martu me një vajzë e cila është e jeshme, apo? Aja jeshia e ka një ku, hup, hec. Jeta du të me vazhdu, ajo gruja jote. Do në është gruja jote, do të me vazhdu dhe pa jeshia, dhe kur të jes jeshia, do të me vazhdu dhe ta. Mirë, po ajo që e ka marrë është për jeshia, është kur të jes jeshia, mos o gruja.
Edhe fillan me i bazullam, fillan me i prish raportet, fillan me ftov, edhe u dajtëm. Dhe pse? Vallai s'unë çeshi mirë, ja. Kanë vlerësu me diçka shumë të ngushtë. Jetën e cila është e gjatë kanë vlerësu me diçka të ngushtë. Ose ajo tjetra vajza e cila e merr dekanin se i ka gjepat me parë dhe ka parë. Mirë. Falimentoj, dështoj, i hopën parët, valla nisin problemet, nisin për tëra të udajt, pse s'unë e qunë mirë? E pse më herët kur pat pare e qunë mirë? Të ka martu për pare, shumë thjesht. Ky tjetër e ka marrë për jeshi, mbare jeshia mbarej, jeta bashkëtorë. U harxhun parët, u harxhu dashnia mes tyre edhe do tash muto. Pse? Sepse kemi gjuku jetën e një personi dhe një person në bazë të një faze të caktuar të jetës. E kjo nuk është vlerësim i saktë, nuk është gjykim i drejtë. Mirë. Për ndodhive tjera vllazni që kanë ndodhur para se mu shpëngul pejgamberi alayhi salatu wasalam, është se i dërguari Allahut ja paraqiste veten fisëve që venin hax. Se me e banin haxhin e dhujtarët. Edhe tash pejgamberi alayhi salatu wasalam shkonte me njerëz, shkonin në për njerëz, edhe thoshte unë jam pejgamberi i Allahut, kush po beson, kush po merr më mbrojt. Veç ta përhapi fen. On mos me lon tjerë më penguane të propagandoj ose të flas për fen lirë, mos të bënë kërkush. E tash me Ebu Bekrin radiallahu anhu hini na për fisë, na për njerëz që venin hax. Sepse Ebu Bekri i njehte fisët, cili është i fortë, cili është besnik, cili dredhon, cili s'rën fjalë, cili është. Edhe tash Ebu Bekri i pari i printe. Kur hinte të një fesë ose të një grup i njerëzve, edhe i bënte me shenjë pejgamberit alayhi salatu wasallam që këta nuk janë të përshtatshëm për më na marrë më na mbrojt. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasallam ja parashit ke Islamin, apo bojnë musliman veç edhe hecte. Mirë, kur ishte në i fisi fort, Ebu Bekri i dhon shenjë që kjo është fisi që nëse na merr mbrojtje e mojnë fjalën. Edhe duke kaluna për fise kështu, kalojnë të një fisi Beni Shejbani thënë. Kush është fisi Beni Shejban? Fis arab që ka jetuar në qytetin e Basrës të Saudit që është në Irak në kufi me Iranin. Beni Shejban janë dy ulemat të mëdhaj, dy dietar të mëdhaj që kanë dalë për këtij fisi. Është Muhammed ibn Hasan al-Shejbani, nxënësi i dytë i Abu Hanifës, edhe është Imam Ahmedi al-Shejbani, edhe Imam Ahmedi është Shejban. Edhe kur hin Ebu Bekri, thot kush jeni ju? Çfarë fisi jeni? Thot na jemi Beni Shejban. I thot pejgamberit alayhi salatu wasalam kthehet, thot çka janë ynyra e njerëzve. Rom njerëz të mirë. Edhe tash Ebu Bekri po don me i nxit këta. Po don një herë me shtim u livdu që tani më thonë, po jetë pas po më ishim na mbrojt neve. Po don një herë me shtim me i kallzu këtë forcat që i kanë edhe mundësitë dhe më u livdu. I thot Ebu Bekri, çushini ka forca, ka ushtria. Thot fillimisht këtu janë 3 persona kryesor të këtij fisi që gjatë muhabetit japin me kuptu që ky fis ka qenë shumë i organizuar dhe secili prej tyre i ka pas punë të veta. I pari shkon me Fruk ibn Amir. Ky me Fruk ibn Amir u shkon si udhëhes, domethënë si kryetar, si ministër i jashtëm e sapi. Thot unë ndakik muj me t'i bën 1000 ushtar. Fisi jam 1000 ushtar, 1000 ushtar me t'i bën hogon let. Masane thot tenan fisin ton ma shumë gëzomi me blini kalit mirë që kaleroj me ta se sa me na lind fëmija. Do më na jemi të luftës. O krye Ebu Bekri tash për i shtim për i nxita me nxerë forcën tani me thonë mirë, apo na mbroni që tash. Sepse fisi besës, më Beni Shejban fisi besës, po Ebu Bekri për ja lunë lojen që të formë. Thot e me fej shikin i punt, e thot për fej e kena thot personin tjetër i cili është Hani ibn Kubejsa. Të minister i fejës të ishtë ashtë në të fula për punë të organizimit të kështu që ku e kena Hani ibn Kubejsa. Edhe thot Hani ibn Kubejsa, po mdo kështu ti si kur më konë i afërt i ati personit, ati pejgamberit Mekës. Ebu Bekri minë herë shfizën ose. Thot, e keni morë vesh që është pejgambera? Mirë për atas nuk hojnë këtë fore me thonë kështu. Thot, po kemi një që i thot vetit pejgamber. Të më thonë, po diskutojnë amo si cëlli në përbej pozicionet dhe dhejta. Se me pas tonë, po be kena një që është pejgamber, e pranunt. Mirë po kjo për me galdu që unë s'pe prane pejgamber, po kemi një që i thot vetit pejgamber. Mirë. Edhe të regonë qëfar feje kanë ata, do më thonë feje i dhujtare. Thot, po, thot, unë jam, thot, shoki që ati pejgamberi që e kam me veti, kjo është Muhamedi a.s. Tash Hani ibn Kubejsa i thot, mirë, të regonë ti shka të thot aja feja jutë.
Tash ja përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam ndalesat që i ka kjo fe. Allahu ndalon nga shirku, ndalon mos me respektu prindrit, ndalon mos sjell keq me fëmijën e kështu me radhë. Mirë, i pëlqen këtu. E diçka tjetër halo më shumë. Thot pastaj prapë vazhdon pejgamberi alayhi salatu wassalam çka urdhëron Allahu urdhëron drejtësi, bamirësi e kështu. Thot vallahi, punë të mira, po do punë të mira dhe fe e mirë të ka kjo. Mirë po thot, na nuk mujmë me marrë vendim për me ndru fejen para se mu këthy të fision edhe me qitë në vota. Thot sepse na jemi në mes dy taboreve të mëdhaja të njerëzve. Thot mes banorëve të Nejdit edhe mes perandërisë persiane që e kanë pas kufi. Edhe thot jemi marrë vesh me perandërinë persiane që mos me ndru kur gjon për strategjisë tonë dhe politikës tonë pa u marrë vesh me ta. I thot pejgamberi alayhi sallam, apo merrni mua me mbrojt. Apo merrni mua me mbrojt që ta përhapi fejnë e Allahut, flas për fejnë e Allahut se s'po mlojnë. Njerëz të mes s'po mlojnë. Thot e pikuna do të më mbrojt thot prej krejt që ata që më pengojnë. Thot ky Hani ibn Kubejsa, thot nëse don me të mbrojt prej Nejdit, Nejdi kanë qenë fise beduine ma ofër me Medinën. Thot pe aty në mujna me të mbrojt se kena problem, se jena ma të forcë ta. A për të persian t'ju ndash me ta siguru që të mbrojtjen, janë në mbrojtje po, a të persian t'ju. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ta dini që nëse e merrni këtë fej, mbrojni mu edhe mbrojni këtë fej, keni mu bot të port, edhe keni me upri njerëzve për hajrë. Mirë po thot dine, diçka thot se këtë fej nuk e ndihmon vetëm se ai i cili e kopi tanaonve. Kjo është shumë rëndësi. Kjo fej nuk ndihmohet vetëm nëse kopit pi tanaonve. Qysh ka mundësi pi tanaonve? Do një më mbrojt edhe kënej më mbrojt edhe anej. Mirë po sot qysh? Sot edhe më falë, për shembull. Pastaj shitblerjen, martesën, raportet me grua, të shtëpia ose gruaja me burr, me i bën sipas kanonit vetë shkohet. Ky se ka kop fejen pi tanaonve. Se ka kop. Edhe me orë në gjami për shumë, ose me agjurë Ramazanin, edhe s'fol me babën e vetë se ka kop fejnë për tanonve. Ky se një mën fejnë Allahut. Sepse fejnë Allahut e qënë për para dhe një mën qaj që e kopi tanonve. E kopi namazit, e kopi agjerimit, e kopi respektin të i prindëve, e kopi moralit mirë, edhe qaj që e kopi, qështu e qënë për para. Edhe me lejnë Allahut ka me quë dhe dherit e tjirë. Amo qaj që e kopi veç dika prinë në son, vallaj së ne qënë për para. Kështu për pejgamberi alayhi salatu. Në fund i thot pejgamberi alayhi salatu faleminderit për korrektësinë që na e tregut. Edhe eci. I lën këta. Masane kur i lën këta, pas këtyne kalojnë të një grup i haxhive që kanë ardhur prej Medinës e që janë ensar. Janë 6. Janë një grup, mirë po 6 prej tyne në këtë takim bohën musliman. Kush janë këta 6? Të fisi ibn Shejban harrua vërmen edhe Muthanna ibn Kharija. Muthanna ibn Kharija këtu ka qenë si minister i luftës së sapi. Edhe nuk është bo musliman. Mirë po Muthanna bëhet musliman në vend dikur edhe bëhet sahabe. Mirë po i ikin do vjetë. Se t'i shmo musliman për i qëtuhit, ish logarit që ka stazh të sahabijut ma tepër se 10 vjetë. Po bëhet musliman ka vit i 8 ose 9 i hijretit, Muthanna radhiyallahu anhu. Mirë, këta 6 që e pranojnë islamin janë Esad ibn Zurara, Auf ibn Harith, Rafi ibn Malik, Qutbe ibn Amir, Uqba ibn Amir edhe Jabir ibn Abdullah. A keni një herë për qëta? A keni një emrat e tyne? Jabiri po, Jabiri radiallahu anhu, Jabiri, dijet Jabiri, shoku i pejgamberit alayhis salam transmeton Jabiri kështu më radh. Mirë, po çta tjerë, ai keni një? Jo. Ai bën dom që diçka pse s'ia kanë një emrat. Këta janë celulat e para. Këta janë shkëndijat e para të Islamit në Medinë. Me Medinë Islami ka hyrë me çta të 6. Edhe çta të 6, pastaj e përhapin Islamin në Medinë, tu përhap Islami edhe e marrin pejgamberin alayhis salam që më. Kështu që vëllazëri bënë punën e mirë. Punë mirë, atë përmenet emri,
atë lexohet emri, as lexohet emri, a dihet që e ke bë, as dihet që e ke bë, pa rëndësi ka. Më rëndësi është që puna e jote me qenë e pranuar te Allahu edhe me bë dobi, kjo është shumë e thjeshtë. Përndryshe këta emra unë e vëshë dhe u dash me i lexu. Kur i thash këto u dash me lexu. Mirë, po këta janë shkëndijat e para të Islamit. Allahu i ka bë këta sebeptar me çu Islamin me dine. Kështu që dikush ndoshta e ka një punë të madhe përpara, edhe i do këtë radhë të jabes. S'moja krijon këto. Nëse s'dihet bën mëki Allahu i lartësuar ka bë sebep që ti më koni pari. Mësuj s'moj. Se vjen dikush e ka me kry dikush atë punë, ka më bë dikush sebeptar për një punë të mirë. Mirë, po pse mua më mik? Mos e neglizho, mos trego demeli, mos trego pa fuqi. Edhe këta me pas thonë, mushrikët e Mekës, kret dyjoja kundër teje, çka bojmë na gjashtit? Jo, gjashtë, po me që ta gjashtit janë ndez shkëndijat e Islamit. E bën mirë, unë njoftë të përmend emrin, të përmend, dole në media të lëvdun, s'lëvdun, të çajtën, nuk çajtën, s'është shumë rëndësi. Më rëndësi puna e mirë më qenë e pranuar te Allah. Pastaj e kemi takimin e pejgamberit alayhi salatu wassalam me ansart, çuçi ka bën marrëveshjet, edhe e kemi shpërnguljen për në Medinën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Këto ishin ato që kemi para pa për dersin e sonte. E lusë Allahun e lartësuar që të jenë mësime të freskëta në mendjet dhe zemrat tona. Ta bojmë jetën konform këtyre mësimeve, që vetëm disa prej tyre i përmendëm, por ndryshe ka shumë mësime që dalin prej këtyre dy tregimeve dhe të na bëj të kapun sinqerisht, seriozisht për mësimet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, që në ditën e gjykimit morin gjallë në taborin e tij, nën flamurin e tij. O sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.